Drejtoria rajonale e fondit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor në Vlorë si pjesë të punës së saj ka dhe kontrollet e zhvilluara në Spitalin Rajonal të Vlorës. Ervin Shaka, i drejtues i këtij institucioni, konfirmon se përgjatë kontrolleve periodike në Spitalin Rajonal të Vlorës nuk janë asur problematika, teksa nuk janë konstatuar as shkelje administrative. Sipas Shakait, Spitali Rajonal i Vlorës është duke rritur gjatë gjithë kohës numrin e shërbimeve dhe cilësinë e tyre. Ne si financues të sistemit shëndetësor rajonal kemi detyrën që të kontrollojmë dhe monitorojmë të gjithë aktivitetin të spitaleve dhe qendrave shëndetësore. Spitali Vlorës realisht është të paktën gjatë kohës që unë drejtoj këtë institucion, është vërejtur që është duke rritur në mënyrë eksponenciale numrin e shërbimeve dhe cilësin e shërbimeve. Ne kemi përsa kohë që kemi kontroluar, Spitali Vlorës nuk janë hasur problematika, nuk janë konstatuar shkelje administrative apo të tjera, çdo gjë ka vajtur si duhet. Shaka i tregon gjithashtu se janë rritur ndjeshëm edhe të ardhurat të cilat gjenerohen çdo vit nga Spitali Rajonal i Vlorës. Kjo për shkak sipas tij pasi shumë shërbime mjekësore që më parë realizoheshin vetëm në QSUT, tashmë mund të realizohen edhe në Vlorë, pa që nevoja të shkohet drejt kryeqytetit. Jo vetëm të ardhurat më tepër, por shtimi i gamës së shërbimeve ka krijuar nevojën sipas Shakait për të kërkuar një buxhet më të madh për Spitalin e Vlorës. Çdo vit, në varësi të ardhurat dulësore që krijohen edhe të fluksit të shtuar të pacientëve të cilët tani më një pjesë të shërbimeve që ishin të detyruar ta kryenin pranë QSUT-s sot e kanë mundësinë që një pjesë të madhe të shërbimeve mund ta marrin pranë Spitalit Rajonal të Vlorës, i cili ka arritur gamën e ndërhyrjeve, vizitave, specialiteteve, të cilat më përpara nuk kanë qenë në Vlorë. Kjo gjë pa dyshim që ka krijuar dhe të ardhura më shumë dhe ka krijuar nevojën për të kërkuar buxhet më të madh për Spitalin e Vlorës.